Deputetët në Zagreb kanë miratuar një legjislacion të ri që kërkon heqjen e mbishkrimeve në varre nga lufta e viteve 1991-1995, të cilat qytetarët, sidomos të pakicës serbe, mund t'i konsiderojë kthyese. Përfaqësuesit e pakicës serbe besojnë se kjo zgjedhje është e njëanshme dhe trajton vetëm një polemikë historike. Lufta e pavarësisë së Kroacisë përfundoi thuajse 30 vjet më parë. Megjithatë, ligjvënësit e vendeve anëtare të BE-s dhe NATO menduan se disa çështje që rrjedhin nga konflikti nuk janë zgjedhur plotësisht. Të mërkurën, deputetët votuan me shumicë dërmuese në favor të një legjislacioni të ri, të quajtur Ligji i Varrezave, duke zvendësuar politikën dydekaqe të vjetër me një sër rregullash të reja që tani kërkojnë heqjen e mbishkrimeve dhe pllakave të varrezave të ngjitura gjatë konfliktit 1991-1995, si jo në përputhje me rendin kushtetues. Ligji i ri, si shpjegohet në një deklaratë të lëshuar nga Ministria e Planifikimit Fizik, Ndërtimit dhe Aseteve Shtetërore, ndalon mbishkrimet e bëra gjatë pushtimit dhe riintegrimit paqësor, të cilat përmbajnë simboli që mund të ofendojnë moralin dhe ndjenjat e qytetarëve. Ligji synon veçanërisht gurët e varreve të bëra pas 30 majit 1990, dita kur ish Republika Socialiste e Kroacisë përuroi parlamentin e saj të parë shumë partijak, një hap i parë në rrugën e saj drejt pavarësisë nga pjesa tjetër e Jugosllavisë. Pakica etnike serbe e saj, e mbështetur nga Beogradi dhe regjimi nacionalist i Miloševićit, nuk pajtoi gjithnjë dhe më shumë me përpjekjet e presidentit kroat Tudjman për pavarësi. Serbët etnik, të cilët në atë kohë ishin pakica më e madhe e Kroacisë, përfaqësonin rreth 12.2% të popullsisë. Sipas regjimit të 1991-shit, shpejt shpallën në mënyrë të njëanshme një shtet të shkëputur, Republika e Krajinës serbe në lindje të vendit. Tani ligji i ri planifikon të heqë çdo memorial që lavdëron forcat armike, duke përfshirë referimin ndaj Kroacisë si tokë serbe. Vendimi për ato që mund të jetë në shkelje të ligjit do të jetë në duart e një komisioni lokal i përbërë nga 5 anëtarë të pavarur, përfshirë një historian dhe avokate. Ky vendim ka shkaktuar kundërshtime nga pakica serbe në Kroaci.